Jemi rikthyer, siç e përmenda zonja Albana Vogshi është me mua tani në studio, kryetare e Komisionit Hetimor Parlamentar për Shëndetësinë. Ka shumë kuriozitet për të kuptuar pse ajo e cilson të dështuar edhe këtë herë mbledhjen e këtij komisioni. Zonja Vogshi, përshëndetje, mirëserdhët në studio. Faleminderit se e di që keni një ngarkesë të madhe këto kohë dhe faleminderit që jeni këtu për ta sqaruar publikun në fakt, sepse pak para jush ishte zoti Koçi ulur aty, deputeti i Partisë Socialiste, dhe po thoshte që është tërësisht e gabuar mënyra që keni zgjedhur ju për të çuar pastaj në dështimin e këtyre mbledhjeve, në një kohë kur njoftimin e bëni si kryetare e këtij komisioni pa u konsultuar me kryesin e komisionit. Nuk e konsideroj të paligjshme si procedurë, po të paudhës, duke qenë se duhet një koordinim mes jush për të mbajtur mbledhja. Pra, për aq kohë sa nuk është e paligjshme, është e ligjshme. Pra aq kohë sa bazohet në ligjin që e kanë bërë vetë, e kanë ndryshuar vetë, dhe neni 12 e përcakton qartë që është kryetarja e komisionit, që në rasin e komisioneve hetimore, në fakt i përket minorancës, pra nismëtarëve, ajo që thret pledhjet dhe i drejton ato. Pra bazuar në këtë ne, unë mund të thras sa herë të ketë një çështje për të diskutuar. E kuptoj. Dhe ka pasur shumë çështje për të diskutuar, jo vetëm kaq, unë nuk e kam ushtruar në fakt këtë të drejtë që më ka dhënë ligji për komisionet hetimore, por me firmën e 7 deputetëve të opozitës në komision për të treguar që nuk jam vetëm unë dhe nuk janë vetëm teka, apo nuk është thjesht mungesë komunikimi, jo, por jemi të gjithë deputetët e opozitës që kemi firmosur në bazë të rregullore së kuvendit. Ne jemi 32.2, i cili i referohet që nëse i mungon vullneti shumicës për të mbledhur komisionet e përhershme, por në këtë rast edhe komisionet hetimore veprojnë mbi bazën e kësaj rregulloreje të komisioneve të përhershme, pra është një minimum i caktuar deputetësh, 1/4 e deputetëve të cilët thrasin mbledhjen e radhës. Okay. Jo vetëm që është 1/4, po 7 deputet nga 15 deputet që përmban komisioni hetimor i bie pak më pak si gjysma e deputetëve, apo jo? Pra, në munges vullnetit dhe dëshire nga ana e majorancës për të mbledhur, unë dhe opozita kemi shfryzuar të gjitha hapsirat që ligji dhe kushtetuta na i lejon për të thirrur mbledhjet e komisionit. E them këtë sepse që mbledhjen e parë, majoranca ka dëshmuar që nuk ka vullnet për të hetuar. Ka dëshmuar që nuk ka dëshirë për të mbledhur. Madje, besoj që dhe ju e keni një letër që e shpëndan edhe mediave, e shpëndan momentin e fundit para 2 ditësh, kur unë kisha thirrur komisionin e timor, dërguar një letër që thoshte, po s'kemi pse mblidhemi na va. Pse do mblidhemi? Mblidhen ekspertët të socializve. Letë mblidhen ekspertët, thonë, letë punojnë ato në vetrim, do me thënë se këshu e kanë menduar që do të pengojnë komisionet e timor duke futur në vale ekspertët, ato letë të punojnë, ato letë ullet, të madi të hartojnë dhe planin e hetimeve, pastaj po që neve do mblidhemi, pra kur të doj pësëja, po jo, nuk është këshu. Është kur e përcakton ligji, kur e përcakton regulloria dhe e kanë me detyrim, ola. Ato kanë shkelur ligjin, ju kuptova, jo një herë, e kanë shkelur 3 herët e me që më pytët, po ju sqaroj, thirja, dhe unë e kam firmat e deputetve, kam këtu, të gjithë deputetve, e detyron, ne jemi 32.2, i detyron socialistët të vinë. Ju doni që ky komision të funksionoj, apo jo? Sepse ju doni që ai produkti finali ti të ketë një impakt të caktuar në publik. Dhe pavarësisht çfarë thotë rregulloria dhe ai neni që ju lexuat, ju në fund të ditës e dini që nëse e bëni kështu njoftimin, ata nuk do të vinë, sepse ata kanë thënë... Jo, ne duhet vinë. Vetëm, ja ta përfundoj. Pse nuk do vinë? Pse nuk konsultohen me ta përpara se të thrisin mbledhjen? Jam konsultuar me ta. E para, unë zbatoj ligjin, zbatoj rregulloren. Kur shoh që ka munges vullneti për të mbledhur, ata ndjen të shpërfillur nga ju.
Ata thon kryetaria nuk na pyet ne. As duhet ti përfill o Ola, më fal, as janë mbledhjes së radhës. E kupton domethënë se ku ka shkuar, as duhet ti përfill, as nuk duhet ti shpërfill. Un respektoj rregulloren 1-1. As bëj ftesa kortezie sa më i thon njerëzve që